Keni parë një Deputeti socialist Ben Blushi vijon të jetë kritik me qeverinë Rama. Nga folturia e kuvendit, Blushi komentoi deklaratat e një dite më parë të kryeministrit, mbi veton që Shqipëria mund t'i vendosë Maqedonisë për antarësimin në NATO. Por sipas Blushit, kjo nuk do të funksionojë, madje do të bëjë edhe më të fortë Gruevskin. Kundër deklaratës së Ramës ka dalë edhe ish-kryet parlamentarja Josefina Topalli. Gruevski është bërë më i fortë për shkak verës greke. E përdore, ka përdorë dhe veton greke për antarësimin NATO për të forcuar në sytë e popullatës që e voton. Duke i thënë, mua musulmanë armiqtë e jashtëm, si që ka thënë dje rivalit vetë Zaev, dhe në kërë spiuni i fushive tuaja. Pra vetoja greke nuk ka funksionuar. Nuk jam i bindur se dy veto do funksiononi më shumë. Ne jemi edhe lider global. I themi dhe Maqedonisë të dhe veto në qovë se ti nuk respekton marveshje. Vetja i duket më i malë se Obama. Më i malë sa Angela Merkel. Bile dhe më i zoti se Obama dhe Merkel i bashk. Po të njëjtën kohë nuk i thot shqiptarve, se bashkimi Europian i ka than në sy që ty nuk të hape negociatat. Po pse nuk hape negociatat? Sepse vendi është marrë penga krimi. Për Blushin, ndonë se shqiptarët e larguan në 2013 në stilin ala Gruevski, ende simptomat kanë betur në këtë qeveri. Ne fakt e ka përcyem Gruevski. E kishim të rrezik deri vitin 2013 që të binin në regjim ala Gruevski. Për fat mirë shqiptarët me vota e hoqën stilin e Gruevski duke e heqjuve. Po kjo nuk do më të thënë që duke iku Gruevski kemi shpëtuar nga simptomat e Gruevski. Sigurisht që ka akoma, po kjo është arsye që flasëm. Blushi ka vërejtje edhe për mënyrën se si po sillet qeveria jonë në marrëdhënie me qeverinë e shtetit fqinj, Greqinë. Ka një hezitim nga qeveria shqiptare për 6 muajt e fundit që se qeveria na thinë ka ndryshuar. Nuk e di nga i buron. Nuk e di nga çfarë paragjykimi ka për qeverinë që ka ardhur Greqia, një qeveri legjitime, ka ardhur për arsye të caktuara të popullit grek. Qeveria jonë duket sikur se pëlqen shumë. Ka frikë të ketë komunikim me qeverinë e Athinës. U mesin që të paragjykime ideologike ka ardhur koha t'i shmangim, t'i ka përcejmë. Blushi është rikthyer sërish vizitës së presidentit turk Erdogan në Tiranë javën e kaluar. Ai tha se është kundër ndërtimit të parlamentit nga Turqia, sepse sipas tij parlamenti është simbol i sovranitetit. A kemi sedër ne sikom? A mund pranojmë ne që parlamentin ton na ndërtoi shtet tjetër kushdo qoftë ai? Kushdo qoftë. A kemi sedër ne si? Kjo nuk mund pranohet kurrë. Se në qoftë se ne kemi 12 milion euro për bërë një stadium për Shkodër, kemi 5 milion euro për bërë një stadium në Elbasan, kemi 20 milion euro dhe shumë që i kemi, shqyrë, për investuar në Durrës, edhe s'pas kemi ne 30 milion euro për bërë parlamentin e Shqipërisë, e duhet kërkojmë borxh ke Turqia. Parlamenti i një vendi është simboli i sovranitetit, se ku nuk je sovran nuk mund të kesh parlament.